njerëzit si çfarë do bëj. Jo, nuk e pëlqej kurrë. Jo, nuk e pëlqej. Sot i mbot çnak gjat. Ja, tani që erdhi babi ta tregon ai çefi ty. Ne, ne. Po çka u bë? Zëm gjon mu. Ta shof mo që mprek me dorë gocën, se do të prek gjithë trupin me grushta. Po të vërtet mu, baj, diti ku të shkoj ajo që vërtet mu. Ajo le të shkoj ku dojë. Ti më su boj spion, se ajo e ka lejë në qep, me shku ku dojë dhe sa erë dojë. Nice, e more vesh bëllutës, i ka unë. Stop! Ku për shko ti? Po e kisha lejë në qep, pra. Ma ziri që glenë të shof. Didi, po se kam pra këshu fizikisht është shpreje. Abe kam, sotri, abe. Më treko mu tani këtu urgjen, ku të shkosh ti në këtë orë të natës? Të një shoqe. Shumë mirë, të shkosh! Po që thu, ba? Unë i kim banjo dhe ti më thu ku ishe që bane. Kurse nësaj duke pyta si jete. Pyte kërkoj dhe kërri të vezhat e siklet. Po pyte pra vetë mund pyte. Dakord, se të të pys! Gjo këtu ti! Pika Pika Bocelli, këngëtar italian. Ha, përgjigju! They did seriously? Ti gjenë e pytje më të vështirë, sule? Ha, të ti thamë këtë tjetërën. Unë kam 25.000 lek, vjen ti merë 5.000 lek borgë shmo. Opa, më bazëm të shmende! Tani ti tjetra, ose thuja ti, ose unë dhe ikë tjetër nga balkoni. Oje, stop! Më zfolj, lene. Dedi do flasë. Do flasë e nuk ka kuptim, se në mos sot, nesër, pas nesër, mbas një jave, mbas një muaj, mbas një viti do të marrë shvesh. Dhe më mirë të marrë shvesh nga unë, se sa të marrë shvesh nga do njëri që smerë vesh. A merë vesh? S'po të marrë vesh farë. Hajde, tu u lidhë më digjo. Tani, vjen një moment të jetë që njeri ju ka nevoj të mos jetë më vetëm. Ka nevoj të ketë një partner. Duhet të gjithë dikë me cilin të bashkjetoj. Dhe unë mendoj që këj moment ka ardhur, dedi. Tani. E kuptoj, të digjova, jam dakord me bashkjetesën. Okej. Po të flasim realitetin. Kush më merë mu me dy kalemoj nga mrava? O, dyrë tynë! Do m'gjene shvetër me mu, se a ju do ikin pasketoj me i shok! Qëfar? Si mu t'ma bësh këte? Qa po t'bëj unë ty, mo, dedi? Qa po m'bën ti, mo? Qa do t'më bësh më shumë? Po m'le vetëm e këte? O, dedi, don't worry, do vi njëherë në javë t'ju shof të rrimë bashkë. Po le t'vjaj quni më t'na takoj për ditë, pëse t'dut me ikti? Folë mërë ti qar vlaje ti se va shprife! Si nuk bën një përpjekje sa do të vogël të ndalosh motrën. Po të zi, o bauën 4 orë të që më do një rylli, u lodhëm. E vërtet është u lodhëm, kështu që unë them të diskutojmë nesër të muhabet, sa arë muhabet këtë diskutim. Dedi, është poshtë shoku im, po më pretë, është në makinë. Ajë shikon që kam bërë gati valigjen. Dedi, po iki. Pra ndaj doja ti kja fsheur, azi se e dia që do bëje këshu, nuk do më kuptoje. Me të vërtet që nuk pa kuptoj sepse do me ik nga këtu. Këtu i këtë gjithat mirat. Në gjej vetëm një arsye pëse të do me ik. Vetëm një më gjej. Një? Të gjej një mimo? Ja, një mimo, ja. Se po pretve të suni huj poshtë, ja për që... Dedi! Dedi, shpia ka lagështirë, po na qajnë kockat. E kupton? Kemi lavatrice, por shë prishur nuk i lajmë do të robat. Robat nuk i nderim do të sepse i ke shitur telat i përbakër për të firë aki. Hambuk, që të najapin këto komshint? Ju të dy asë njëherë nuk ndimoni për asë gjë në këtë shpi, dhe unë e shkreta, asë kam bërë dhe asë kam dërmën të bëjnë dojnë gjë. Doma. Ka shkej sa e pone të shpi këtu? Hajti ikim dhe ne për tërë, se nuk hurri ka më këto. Ikim u ikim, po ku do shkojmë? Ku do shkosh ti, dhej, se u dhe ikim ka goza. No, dedi, kësa rave jo, dhe ikim vetë mune. Të lutem, mos ma bëjmë të vështirë situatën, se qërë se nuk e disë si do të përbaloj gjithë të moment. Në regu, pra, i ka unë pacim. Iku. Kur miku gruja, e përbalova. Kur miku babi, kur isha i vogël me ble buk, dhe ka që atër që nuk ardhë, e përbalova vete. Kur miku shap ka në lumë i dide, e përbalova vete. Po kur ti ka goza, që ka e ronë, o, sa kejtë. Bua,
Po së mërzit të baset, gjithdo të kejqe e ka nga i të mirë më rapa. A mërë folë. Jo, ba, ne, në të fërcaj marrëdhënjën tonë, në bëjmë i shokë në gusht. A, së kejqë! Dedi! A, dedi! Dedi! Urda. Undava! Mos qëmë fe! Po pëse? Po dedi, po kur vajta unë aty a im tha që ke këtë valigje ti se ne vetëm të bashketojmë një natë dhe iku më laty. Isha vetëm, o dedi, në mes natës, ishte ftohtë, në mes të shiut, kisha frikë, erdha në këmbë vetëm, o dedi. Ska problem, hajta se tani jemi bashkë, afroni e ulemi të gjithë këto. O dedi, unë të premtoj që nuk do bashketoj me mas njeri. Qarnate kjo e sot, mja. Shumë emocione sonë të shumë emocione. Shumë, dedi, po iku tani mbaroj. Mbaroj? Emocione tani fillojnë, moj, se është neshe Barcelona Real Madrid. Po që aku, opa, neshe ka qenë drek në 4. E di se ka dalë. Mos më thuj, ja, mos më thuj, nuk të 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 të